Analisti Frok Çupi shpërthen në kritika të forta ndaj kryeministrit Sali Berisha, ku i fundit ka dynon ngrata mbi shpinë, por sërish vjen të sfidojë drejtësinë dhe ndërkombëtarët. Sipas Çupit, ai është kthyer në kancer për Shqipërinë, prandaj drejtësia duhet veprojë. Në një intervistë, ai shprehet se me ardhjen e Altin Dumanit duhet të ndryshojë edhe puna në SPAK. Çupi thotë se Berisha është një përbindësh i korruptuar dhe drejtësia nuk duhet të druhet më për Ballti. Ai shton se deri më tani Berisha ka shpëtuar sepse i ka paguar gjyqtarët dhe prokurorët të mos ajetojnë. Po, ka ardhur zoti Dumani në krye të prokurorisë, spakut, edim, mirë është sepse mjaft punë në institucionet e shtetit varen edhe nga temperamenti e nga kultura e individit, por spaku është ky që ishte, tu nuk është në pyetje aftësia e spakut, këtu vi në pyetje dy punë të tjera, e para, po kuptohet më mirë dhe nga afër se sa thell i kishte shtrirë tentakulat kanceri Berisha, ai është një dhunues i madh dhe i korruptuar i madh sa përbindshi, ai ka paguar dhe vazhdon të paguajë njerëzit e drejtësisë, por i paguan me paratë popullit që i ka vjedhur. Dëgjoni çfarë thot Amerika, jo çfarë thon Zeni me Argitën. Ndodhemi para një krimi më së shekullor të kryer nga familja Berisha, kështu që nëse prap SPAK do të dështoi që ta lidhë Sali Berishën me të bijtë, të shoqen dhe me ish-ministrat e tij, atëherë kuptohet se kanceli Berisha nuk e ka ndier ende kimioterapinë amerikane, thot ai. Matej Çupi komenton sulmet e Berishës ndaj amerikanëve, sipas tij arsyeja është se rrethi ndaj tij po ngushtohet dhe prandaj është alarmuar. Berisha bërtet sikur do të falimentojë Amerika për Ballti, por kjo nuk ndodh, edhe që fati i shqiptarëve që është dhunuar nga Berisha mbetet prap në duart të Dragojit, domethënë në duart të përbindshit. Berisha bërtet kundër Amerikës sepse ndjen veten në tav duke u pjekur, thjesht u bie me grusht mureve të tenxheres pa asnjë shpresë, por ambaron kjo punë për pak ditë. Jo, kjo punë e Amerikës me Berishën e ka zënë fillim para 30 vjetësh e tash ka ardhur fundi, por nuk ndodh brenda ditës. Berisha do të piqet në tenxhere ngadal ngadal derisa ti tregoj me holësi edhe bashkëpunëtorët e tij në botën e keqe që kanë dhunuar Shqipërinë dhe kanë cënuar sigurinë në Amerikë, thot Çupi në një intervistë për gazetën Sot. Sipas tij, 20 kulla të jamarbrit mund të ngrihen për 5 vjet, por një dosje kriminale e Berishës që peshon tonelata nuk mund të qepet shpejt. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.